Në ditën e tre të grevës u rrisë që ndërmorën 12 punëtor të ndërtimin në hidrocentralin e Kalivacit, u shfaqen shenjën dhe para të dopsimit shëndetsor të tyre. Njëri për e tyre me profesion e elektricis në kantjerin e hidrocentralit të Kalivacit për parim haderi, morindimën mjekësore në spitalin e Tepelenës dhe është shëriktyre për sëri grevës. Ndërko si pas burimeve janë edhe dy grevistë të, të tjerë që po shfaqin dopsi fizike. Spitalit e ka kalen në dispozicion të grevistve një infermjere, por rastet specifike që shfaqen në shëndetin e grevizve do të trajtojë në spitalin e Tepelenës. Me gjithë se në ditën e tretë të grevës e tyre, grevistet ende nuk kanë marrë ndonjë sinjal pozitiv në zgjidhe të problemit e të tyre. Ata kërkojnë pagat e plotat të 7 muajve pun, dërkoj që kanë marrë vetëm 30% të tyre.